U përplas me një mjet bujqësor ku ndodheshin 81 vjeçari Ahmet Kafazi, bashkëshortja e tij Salushe Kafazi, 77 vjeç, dhe vajza e tyre Feruze Braushi, 58 vjeçe. Sipas asaj përplasjes, humbën jetën në vend drejtuesi i mjetit bujqësor, si edhe bashkëshortja e tij, ndërsa vajza e tyre ka mbetur e plagosur. Lidhem tani me Enida Petovën për të marrë më tepër informacione se si ka ndodhur ky aksident. Enida, përshëndetje. Përshëndetje. Dhe si të dhatë dhe ju, një aksidenti rënd automobilistik ka ndodhur në orët e para të mëngjesit të sotëm në rrugën nacionale Dimaj Kuçov, pikërisht në hyrjet e qytetit të Kuçovës, gati 5 km pa hyrë në qytet. Një mjet bujqësor kurtonin tre shtetas, është përplasur me një automjet tjetër dhe si pasoi e përplasjes dy shtetas kanë vdekur dhe një tjetër është plagosur rënd. Të vdekur kanë ngelur drejtuesi i triciklit ose mjetit motorik bujqësor, shtetasi falni, drejtuesi i mjetit bujqësor, shtetasi Ahmet Kafazi dhe bashkëshortja e tij Salushe Kafazi, ndërkohë që e plagosur rënd vajza e tyre, shtetasi Feruze Braushi. Po, cila është gjendja shëndetësore e vajzës, Enida? Ajo është transportuar me urgjencë drejt spitalit rajonal të Beratit, por për shkak të gjendjes së saj të rënduar shëndetësore rreth orës 07:15 minuta është përcjell me autoambulancë drejt spitalit të traumës në Tiranë. Aksidenti i rënd ka ndodhur rreth orës 05:40 minuta të mëngjesit të sotëm dhe ende nuk dihen shkaqet dhe rrethanat e këtij aksidenti, duke pasur parasysh se rruga nuk ka pasur lagështirë në momentin kur ka ndodhur, pra nuk ka pasur si dhe lagështirë. Sqarojmë se ajo është një zonë e cila nuk ka drita, pra nuk ka ndriçim rrugor e gjithë pjesa e rrugës, por aty ka biznese dhe familje dhe policia na ka konfirmuar se ka pasur ndriçim. Ndërkohë që dy shohe, pra dyshimet e para janë se automjeti që drejtohej nga shtetasi Altin K mund t'i ketë prerë rrugën mjetit të zetor në përpjekje për të ecur dhe për ta parakaluar pasi kanë qenë të dy në të njëjtin sens lëvizje. E qartë. Mjeti motorik është përmbysur dhe ka dhënë poshtë të dy bashkëshortët, të cilët kanë pësuar dëmtime shumë të rënda dhe kanë gjetur vdekje në vend. Ndërkohë që vajza, si të thamë, është në gjendje të rëndë shëndetësore. Në policinë e Beratit të shoqëruar drejtuesi automjetit Altin K, i cili po jep deklarimet për kapë lidhje me shkaqet dhe dinamikën e aksidentit. Faleminderit shumë, Enida, për informacionin që përcoll.